Përshëndetje miq. Mirëseerdhët në Pasion Kuzhine. Receta e ditës së sotme do jetë një supë tepër e thjeshtë dhe e shëndetshme. I shikojmë të gjitha procedurat radh njëra mbas tjetrës. Filloj me përgatitjen. Pran kam gjithë përbërësit, nuk ka shumë përbërës kësh supë. Këto janë farat e kujnos, janë në këtë lloj paketimi, të paktën për në Shqipëri. Farat e kujnos janë tepër të shëndetshme dhe perfekt për të gjithë ata që kanë intolerancë ndaj proteinës së glutenit. Si gjithmonë e filloj me një qep, e grim sa me imët të mundemi. Bashkë me qepën do bashkojmë dhe 3 thelpin hudhër. I shtypim hudrat më parë dhe më pas i presim. I vendosim në tenxhere, duke i shtuar 50 ml vaj ulliri dhe me njerë do t'i vendosim në zjarr duke i vendosur dhe kapakun sipër. Vazhdojmë me prerjen e dy karotave dhe dy patateve. Që të kenë të njëjtën kohë zierje me kujnon, do i grim në rende, edhe karotat dhe patatet. Zakonisht në paketim thuhet që të zijnë për 15-20 minuta kujno, po unë e zij gati 30 minuta. Perimet i kemi gati, ndërkohë dhe qepa në zjarë është të bërë transparente, shtojmë 2 karotat dhe 2 patatet. I bëjmë një përzirje të mirë. I shtojmë pak kryp, i grim dhe pak piper të zi. Do t'i vendosim kapakun dhe do t'i lëm 5 minuta me kapak. Perimet edhe zbuten, por marrin dhe një skuqe të lehtë. I vendosim kapakun. Filloj të ngjis në tenxhere, është momenti për të shtuar farat e kujnos. Kemi 120 gram fara kujnoje. I bëjmë një përzierje të mirë. Këtu kam mish pule. Është pulë organike dhe sigurisht që të kërkon një kohë të gjatë sierje. Ndaj unë e zij plotësisht pulën dhe ndaj në pjesë. E ruaj në frigorifer sigurisht në akull dhe e përdor kur më duhet për supa. E mbuluam me 1 litër ujë, i shtojmë pak kryp dhe do ta zijmë për 30 minuta. Pas 30 minutave perimet kanë zier, sigurisht edhe kujno. Kemi një limon, do t'i marrim pak nga lëkura e limonit dhe lëngun e tij. I marrim dhe lëngun. Do grim dhe një tuf me majdanos. Dhe në pak minuta ne përgatisim këtë supë tepër të shëndetshme. I kemi gati. Supa është bërë kremoze, e rregulloj me kryp. Pjesën tjetër përfundimtare të krypës, i grim pak piper të zi. Nuk mungon supat e mia edhe gjingjeri, është tepër i shëndetshëm, ndaj unë mundohem ta përdor pothuajse në të gjitha supat. Shtoj dhe lëkurat e limonit majdanozin. Në fund fare lëngun e limoni, do t'a lëm të vloj dhe 2 minuta dhe do t'a largojmë nga zjari. E shërbejmë të ngrot. Si e thash dhe në fillim të videos, është perfekte për të gjitha ata që kanë intolerancë ndaj proteinës të glutenit. Si për i shtojmë pak vaj ulliri dhe është gati.
Faleminderit që më ndiqni.